Në një botë ku jetojnë vetëm dragonjtë, ose ndryshe të quajtur Dragamonz, tashmë kjo botë nuk është aspak në harmoni siç ishte kohë më parë. Një keqbërës me emrin Grimserver shkatërroi Dragamarin, por i vetmi cili ndaloi sadopak ishte dikush me emrin Sajrus. Por historia nuk mbaron me kaq, sepse pasi kaluan disa gjenerata, një djal guzimtar, kurioz dhe shumë miqësor me emrin Dax zbuloi një kristal rastësisht me një shok nga një tjetër territori. Pasi ai mëson historinë e kristalit, Daxi dhe Boragani janë gati për një aventurë të re që duhet të bashkojnë territoret dhe vendi Dragamar të bëhet një. Dragamonz, çdo të premte, të shtunë dhe të diel, do të postohet vetëm në ALBToons. Na ndiqni.